mëngjes, si u zgën. Mirë mëngjesi. Ku është energjia jote? Si e? Jo, se ke pirë kafe në mëngjesit jo, akoma? Jo, isha në hezitim. Ta mbaj akoma në suspans, apo të përgjigjem, se, flas, mos flas. Se njerëzit akoma nuk e dinë që unë jam këtu sot. Më kam pyetur a do jem, apo s'do jem, por... Ka të surprizë, do me thënë. Po, përveç parashikimeve, po. Zgendau të bënde surpriza kështu po. Papritura. Zgeri, po, provoj një truk kështu magjie. Të dilte në suspans dhe të shfaqesh përpara të gjithëve. Ja ku jam në mirëmëngjes Shqipëri. Patjetër. Si kalove këtë pushim e një herë, u relaksove pak sa. Bobo. A kamo? Se, që ka relaksuar? Kamo pushime, apo? Pushime. Apo relax. Po tani kashja. Dhe relax. Në pun. Tani ideja është shtatori dihet se si vjen dhe ne... Pa tjetër i kemi marrë gjitha energjitë mjaftueshme për të ardhur dhe për t'i bërë këto gjëra. Ne kishte marrë shumë malli për cilë parashikime, energji edhe të papritura. Nga ana tjetër, e dim që po vjen një sezon shumë i fuqishëm dhe e dim që do i shtrohemi punës shumë. Prandaj marrim frymë thellë një herë përpara dhe e nisim me këmbën e mbarë, me qetësi dhe me energji pozitive. Pa, një sekundë, Pisa. Ha, merë frymë thellë ti. Po. Fix. Është për 4 sekonda, po nuk në dalin logaritë. Jo, aqë gjatë jo. Tani, ne jemi kurios të dim si dhe të këmua shtator njërë për shenë zodiaku. Pa tjetër. Sot... Një pjesë e madhe mirë, një pjesë e madhe kejë, si do shkoj më abet. Ne sot do e nisim një parashikim ujor për gjitha shenja, duke që se prej me gjatë gjitë gushtit nuk ka ardhë asë një loj parashikimi, asë një loj shenja, asë një loj... Gjëje për shenjat, për arsye që tani shtatorin ta shohim siç duhet, gushtim që kaluam me retrogradat shumë ka dhe i bëm një skip të shkurtër. Rekë mërkurin vetëm në retrograd rrim më fal. Po ha pra. Nuk e di domethënë. Nuk se di na sky çfarë do të thënë. Domethënë edhe kur nuk është në retrograd, njerëzit janë bërë sikur të jetë në retrograd. Kesh kuptime, rikthime, përballje dhe shumë dinamika mendore për muajin gusht që kemi pasur. Por tani në shtator qartësohen idetë dhe vim me mendje të freskëta. Se nisim punën, nisim çdo gjë besoj. Po, janë freskuar në plazhe, ke të drejtë. Janë freskuar në plazhe, se kështu prej punës s'ma do mendja. Por që le të nisim paraprakisht shenjar ditit. Unë Virgjëresha. Unë kam ashenden Virgjëresha. Prandaj shkoj mirë. Jeni një dyshe toke që doni të më sfidoni, por ju kam gjatë. Po jo, nëse se kemi me ty nësë, i dojmë ty të kemi tonë, pasit i këtë tjetër po. Ndoshta, ndoshta. Thjesht nga që jam uj, prandaj e thash, jam komplet element uj. Aqua lisha, kur tonë italianët. Që tok uj do s'jelim ca lule. E nisim parashikimin. Nisë e ju zgërë, ty po të presin të tërë. Ta vim dhe njërë siglën, se ka i sa u zjatë. Tanë të ratanë, tanë, ju zgërë. Kalëm të këdashi. Nisim e shenjën e parë dashin, e cila ka filluar të kthehet në rutinën e punës dhe rutinën e strukturës. Është shumë e rëndësishme për dashin që puna të vinë në vi dhe projekte të reja do i propozohen tani dhe pritet një kontratë e re pune në muajin shtator. Kjo gjë do jetë shumë pozitive për dashin. Jo se dashit për intereson shumë pjesa punës, më shumë për intereson të ketë sa më shumë financa, të jetë si dashuria në një mënyrë pa u lodhur, por detyrimisht shtatori do e lodhi pak dashin për t'i arritur qëllimet dhe objektivat që ka. A janë ata persona dashit që durojnë lodhjen pra strapacon? Janë shumë përkushtuar dashit, do më thënë nëse janë në një pun, bëjnë maksimumin, nëse nuk janë në një pun, dinë shumë mirë se si të bëjnë lek edhe pa punuar shumë, ose lek të shpejt, do thoja unë. Me gjithat, pjesa e paras dhe karierës dhe jetë super në vitë drejtë për shtatorin, pra gjdo ide, gjdo plan, gjdo gjë që kanë menduar në kokën e tyre, do konkretizohet dhe do realizohet. Thjesht vjen një moment dytësor dhe një prapaskem për dashurin, sepse nuk pritet të meren shumë në këta aspekt, pra mund themi që dashi i përqendruar më shumë karierë, mund të le dashurin pasdore, ose situata për të sqaruar të cilat mund t'i këtë sjaruar në gusht dhe tani nuk do këtë më nevoj të rikthet historive dhe gjërave, por do jetë si për para. Kalojmë të këdemi. Demi. Duke kalojmë të këdemi. Nisë me brirë, shumë direk. Gjithmonë me brirë nisë zodiaku, nuk kemi fajë. Edhe e mbyllë, këshu e para. Dhe e mbyllë me bishtë, me peshkun. Me peshkun, po, për dhe bërëtjapja të nga mesjë. Edhe bërëtjapja të është the goat.
Kalim tek Demi. Demi po filloi të kuptoj që ëndrat që ka nuk janë të pamundura, për arsye sepse financat do jenë shumë në ngritje, realizimet e planeve dhe ëndrave në lidhje me karrierën. Dhe Demi është një shenjë karrieriste dhe ëndrat i ka më së shumti në këtë sektor. Për këtë arsye Demi, le të themi që është një dyvjeçar shumë të fuqishëm për të bërë shumë shumë i pasur, për të pasur atë ngritjen ekonomike, për të arritur blerjen e asaj shtëpie, makine, apo të krijimit të një rutine më luksoze se sa mund ta ketë ose se sa e shikon vetë Demi si standard këtë gjë. Nga ana tjetër, dashuria janë të paqartë dhe të pa bindur mirë nga personat që mund të rrethojnë Demin, por di të them që opcioni aktual me cilin po merren është opcioni dur, sepse situata do e çojnë drejt një bashkëtese ose drejt një zhvendosje, po ashtu drejt një lloj konkretizimi të marrëdhënies në mënyrë që të ecin më shumë përpara. Por pra, Demi kur thua që për Demin, tani jemi okay, pra me personin që ata po kanë. Po merren, me atë duhet vazhdojnë. Të vazhdojnë, mos kanë dyshime. Po, vetëm mos kanë dyshime, pavarësisht se çdo gjë është shumë mirë nga ana në çift, thjesht problemet që mund të kenë demët me besimin, pra nuk besojnë dot kollaj, i bëjnë që të dyshojnë. Demat janë, sepse demat krijojnë lidhje 5-6 vjeçare, nuk krijojnë kur lidhje të shkurtra dhe normalisht dhe trauma pas ndarjes mund të jetë madhe. Është dorë e rëndë. Po ata që janë në një lidhje ose në një martesë, si e kanë marrë dhënë, janë okay, po vetë këtyre që janë. Ata nuk do kenë asnjë lloj shqetësimi, por fokusi më i lartë mendoj që është tek financat, pavarësisht faktit që dashuria do jetë në vijë të drejtë dhe në anë pozitive. Po. Kalojmë tek binjakët. Okej, binjakët janë protagonisti më interesant i vitit dhe protagonisti më interesant i shtatorit, sepse kanë ecur shumë, por janë përplasur shumë. Pra nuk ka qenë në një vit të drejtë, kanë qenë në eksperime sipër dhe aty ku janë mbyllur portat, binjaku ka ecur dorë dhe aty ku portat janë hapur, ka kuptuar që mundësitë janë më të mëdha se sa ato që vetë binjaku kërkon. Për shembull, nëse është nisur për të marrë një produkt, ka rezultuar që të ketë marrë diçka më të mirë, ose nëse ka tentuar për të ecur në dashuri, por ka kuptuar që duhet ta doj veten më shumë. Dhe mesazhe të tilla që binjakëve i kanë ardhur nga universi për të kuptuar që janë në rrugën e dur dhe duhet të jenë në harmoni me rrugën e tyre, misionin dhe veten dhe askënd tjetër, pra, sepse të kenë primar veten dhe punën. Janë ata pikërisht që do lulzojnë. Pra ajo lulja do bëj atë çeljen dhe atë shpërthimin e bukur për mirë të evolimit për binjakut. Ndaj, edhe pse binjakun nuk do e kemi as pak të konkretizuar apo të qartë një lidhje, të konkretizuar apo të qartë një vend pune, mund të shfrytëzojnë mundësi pas mundësie, por para do qarkullojnë në format ndryshme, bonuse, lotari dhe çfarëdo lloj gjëje që lidhet me fitimin e shpejt parasë do funksionojë për binjakët. Kështu që ecni me fatin se fati kësaj herë është në anën e tyre. Me pak fjalë, binjakët do të jenë luleja vetme që do të çelin në muajin shtator. Deri tani. Deri tani, se si di edhe ndryshon nga funga ndryshe shenja. Po mirë, se për Demi për shembull mund të çelë portofoli, nuk kishte nevojë të çelte vet. Demi t'i hapet portofoli. I hapet dhe i futen para brënda. I futen, po me i nxjerr ato para, nuk para din. Se janë kërnat, demat? Jo. E kanë me persona specifik. Overspending. Po i hypi për kokë. Po i hypi për kokë i lë të gjitha për atë që ka qef. Pastaj, për tjerët është më i shtrënguar. Kalojmë te gaforia. Ta njerë gaforia. Okej. Dhe e kaloj dhe sezonin. Jam gjithmonë i detyruar të flasë për shenjën time. Shenja eksit. Dale se këtu jam më interesuar. Nëse është shenja e eksi, dije që t'ka lënduar. Dale ta shoh një çka për të zgjedhur. Dije që nuk ka ecur me gaforën, pranoje. Jo, pak. Okej. Na bëri që. Në vjet Shqipëri e morë vesh historinë time personale. Gaforra ajo që ta dish. Prandaj them unë se nuk është se dua të mbroj. E kuptova, po mirë, ç'i e ka. Aha. Okej. Po thonin për gaforën? Për gaforën. Shumë mbylli kapitush i kanë bërë, pra shumë punë i kanë lënë, shumë ndryshime në lidhje me vendbanimin, jetesën, stilin e jetesës, dhe ç'është më e rëndësishme, ja shumë ndarje. Do të thënë, nëse gjithë dynjaja në atë gushtin retrograd ka qenë duke u përplasur, duke u sqaruar, duke u rikthyer, duke menduar një mundësi të dytë, gaforia e kishte mbyll. Aty e kam gjithë. Gaforia e kishte mbyll. U lodhe shumë? Thikë mbas shpine, do më thënë, vazhdohet.
Ta shi ti nga të rëgoj historin të marrin vesh, se ndoshta e marrë me gaforën e gabuar. Êshtë për intervjist ekskluzive. Duhet një biografi. Shiko, unë ti them diçka, gaforët nuk të rathojnë. Parësie. Gaforët... Po mirë, më usta shumë ka të rathuar. Gaforët nuk të rathojnë asë në besim. E po mirë. Si ta marrë këtë unë? Pra në besim, për posë nëse e trahtisë që po mendoje më parë. Po se po e mendoje, po njësë. Gaforët thjeshtë të lëndojnë sy për sy, drejt për drejt, duan të ndjesh dhe ti dhimbje që kanë ndjera ta, dhe kër e shmbush kupa, duan të ikin. Këshu që mos nga bëni ju, si këpas shpine për gaforët. Janë hakmarës të atë. Nese se s'ka fol akoma, unë kotë flasë. Unë flasë për gjësi. Po dhe rëpjot, nese. Po. Kurse ju vëzhëreshët, ndoshta e hani pak nga shoqëria, zakonisht. As pak. Nese. Shenja radhës. Dhe gaforët, do me thënë, si që po thoja, nëse gjithë janë rotulluar aty të kënjëri tjetërin ngush, gaforët e kishin nëmbyllur situatën, mua betin edhe për ata qiftet të shëndechme, janë pritur bashketesa, pritën të marrin vendime zhvendosje dhe ndrim shteti për gaforët, por gaforët do kufizohen pak nga disa procedura ligjore dhe gjyqësore të cilat do rezultojnë pozitive në rase do duan të jetojnë jashtë, thjesht duhet presin ato periudat e veta kohore, kështë në 2-3 muaj gaforët janë zhvendosur dhe kanë ndërtuar jetën që duan. Por kemi dhe gaforët që mund të kenë procese gjyqësore të cilat gjenë zidhja më në fund në shtator i hapen rrugët, po ashtu dhe për financat, pa tjetër, si që do vinë në vitë drejt karriera, proceset gjysore, financat dhe pjesa ligjore e tyre. Kalojmë të Luanët. Ja, dhe shë në gjë mirë, Luanët. Atëherë, për Luanët, kemi lajme shumë të mira. Se lam pas ishin sezonin e tyre, që që... Po, lam pas, dhe ky sezon virgjëreshe jemi tani, jep shumë bekimet mira financiare. Pa tjetër, pa tjetër. Drejtojmë që. Po për një shenj do të vinë të ralla dhe ty mund të prisje pak. Si Luanësh. Po, së të kësë është vizhëresh, është i siku që e vizhëresh? 16 kam lindu, kështu që shtator. Jo, jo, në gjanë, në gjanë. Në gjanë. Ka atë elementin tokë në komunikim, në të folur. Dhe si që po thoja, Luanët, presim lajme shumë pjera nga ana financiare dhe do shpërthejmë burimet financiare në anë të ndryshme, por do konsideroja mësë shumë ti parat që mund të bëjnë Luanët online, ose parat që vinë nga projekte të ndryshme spontane. Me gjitha të gjithse cili nga Luanët ka gjithmonë të formën e vetë, disa Luani kemi fashion, make-up artist, aktor, kështu që burimet financiare mund të vinë nga ofertat ndryshme, dhe nuk mund të apërcaktojmë pikërisht apo specifikisht. Luani që njëri që gjithmonë të rejë sukses dhe parat. Luani ka gjithmonë, po, shumë e vërtet dhe është shenjë bollëkut, kështu që kjo andoje që shumë mirë. Pasaj, nëse flasim për atë dashurin... Se më ke pasen që Luani këtë vit e ka pasur pak fokusin këtë dashuria? Po, e ka pasur fokusin këtë dashuria, mardhënje të blokuara, të pasjaruara, mëndja tek eksat, do me thonë kjo gjë... Edhe këta. Kjo situatë, unë e kam thënë që Luani mësë shumë ti e ka pasur dhe e ka ndorë vetë, po mua më duket si kur Luani nuk po donë të veproj, po mendoj që duke mësë vepruar, po blokon emocionet e veta dhe është të dëmin e tyre. Kështu që nëse Luani nuk gjen një formë për të ecur përpara, edhe shtatori do i shkoj si gushti, nuk do bëj përparësia apo hapa para në dashuri. Si shikon nga ana? Unë shikoj që në shtator Luani do i ndodhin situata ku përballja do ndodhi, sarime do ndodhit nga rrethanat dhe nga universi, se nga dora e tyre ndoshta mund të jetë pak e vështirë. Gjithsesi, kalojmë tek virgjëreshat. Ani sy e vesh, gjithë lini çka keni për të bërë se Burime për ditë lindje, sepse është sezoni juaj, në rallë parë, nuk e dija e gushti, apo e shtatori? Shtatori, pa sa ta thash, 16. Oke. Po, kisha mëndje këtë data atë unë, dhe kisha arru parë shikimin për sot. Prokurat për... Ardit, tim, bra. Super. Datat 16 më pëlqenjë shumë, sepse janë persona altruist që ndimojnë shumë njerëzit, edhe kanë një zyuarësi të thellë, por e mbajnë për vete atë zyuarësi, nuk këse ndajnë me të gjithë dhe do Gjithsesi, për të kthyer virgjëreshave, viti më i mirë i karrierës dhe për të stabilizuar në një vend pune, në një kontratë afatgjatë, për të bërë kontrata, po ashtu edhe qiraja, apo marrje si një shtëpie, pra aty ku virgjëresha stabilizon jetën dhe krijon bazat kryesore, do jetë muaj shumë i mirë dhe periudhë shumë e mirë për ta. Parat nuk do mungojnë, edhe pse hera-herës do e gjejnë veten se do jetë në krizë, por në të vërtet paraja do vinë në format edhe më emergjente për ta. Kështë që kjo nuk do jetë një shqetësim. Përse e përket dashuris, duhet të ishin martuar në gusht, kështë që një pjesë e vizhëreshave. Martuar në gusht?
artista, vite të zgjishen muaj mjalti. Për mirë se një pjesë e vizhureshave janë martuar. Unë e kuptova konsensin, ishte shumë e papritur për Arditin, sepse Arditi priste të thoja që do ndodhe në të ardhme, edhe kërë të ashtë, do të ishte martuar në gusht. Besa duket, unë pas kam jetuar jetën time gabim, duhet isha këtu, por duhet isha i martuar me muaj mjalti. Se ku, pak e cika. Me pak fjallë, pati ju hiku skiç, nëse si jeni martuar në gusht, po s'ka gjë se nga fundi shtatorit do keni atë një njohje të re, shumë kimike dhe shumë bukur. Gjisa kohë. Por, kjo nuk do të thot që do martoni, por do të thot që do shioni jetën, falimderit. Shumë falimderit, ishte një krahasje e jashtëzakonshme, të merja këtë... Tani, si s'dojesh më tu. Jo, të merja këtë lajmë shumë të mirë, mamaj po të qërë shumë e gëzuar për këtë pjesë. Mamat i kam fiksim, i dashuroj shumë nga dashamirësia i që kam. Është njeri u më i gëzuar, jam i bindur që tani po mbije telefoni. Po, dhe po të pret. Po pret tani. Po të pret Ardit nga fundi muajt, hapsyt. Maksimumi në tetort kemi njërë familje. Kur të vijan dhe nga data 30 dhe shkosh ti në shpi vetëm, dhe thot, kështë pra në shpiti? Kështë shkonti? Kështë shkonti? Qa të thaj u zgeni, e? Qa të thaj u zgeni? Tani që u zgeni ne kemi të ngullisit të dit po, dhe do të vëja alarm këtë cilularit. Në Instagram, mos ishe gjë, duhet a njot a një u këta, po? Shiko, ti mbaj opcionet dhe portat e hapura, se gjë gjë tjetër do eci vetë. Tani, kalojmë dhe tek... Kalojmë tek shenja tjetër. Peshorja, se... Emose emocionosh. Ne emocionoj kjo fejesa, martesa jote arshme. Tani, ti e bërë fakryer dhe duhet ishe martuar gusht, su martove në gusht, do e një është ator. O, mos e zgjatë më. Sa dhurata më kam premtuar edhe që i kam dodhur për ashikimi im, po ku janë ato dhurata? Sa shpi do kishe marë? Po hajtë më shpi, po të pak të kisha marë këpucët. Do t'i blim një këpullë të t'i zgjet, për se vrit për shumë. Nese, se nuk është se i vesh shumë këto t'kushet, se këto mbajmë. E, jo, nese si kushet i blim se pas preferencave të tua. Janë pak si shumë originale o jetë. Kalem të këpëshorit, se këpëshorit si ka ikë trurit, anë i thotë, po kalem pra... Po ugujë. Po folë pra. Si ka ishë përpëshorin? Përpëshorin, atër problemet shumë ta ligjore kanë pasur për gjatë verës, probleme. Kemi pasur dhe skandale, si që kanë pasur për ashikuar në patëm skandalin e këtyre vipave pëshore, po lërës për i hyfare më mirë. Nuk për im detajeve, por... Me gjitha të ditë them që probleme ligjore kanë pasur shumë ta armisi, ka pasur shumë sulme, të një është momenti që pëshoreja të mbizotroj dhe të tragoj se kush është më i forti i të fortëve në këtë rendë. Në këtë rend zodiakal, po ashtu në lidhje me ato që i konsideron peshori armiq. Me gjitha të, për posë fakti që do të triumfojnë shumë, kjo gjë do vjetër mësë shumë ti me jetën luksoze, që do arrin të ngrejnë standartet e tyre, do arrin të kalon një stad më lartë me jetën, me komfort në tyre, dhe po, i bën shumir të shkëputen nga njerëzit, dhe të jena atë që cine brëndshme. Maksimumi ta tregojnë jetën e tyre në rjetët sociale, për t'i bërë pak, është e mjaftushme, dhe më thënë, gjdoj gjën nga distanca. Përsa e përket dashurive, kemi dashurin nga distanca për peshoret, dhe shtatori është muaj i takimeve dhe i njohjeve të reja për të pasur në basi një aventur, një kimi, por që fëtë dhe një lidhje të re a fat gjatë. Përsa e përket peshoreve që janë në lidhje, duhet bëjnë pushime, uthtime, sepse pushimet për peshoret nuk mbarua në gusht, vazhdojnë ende në shtator. Të e gjenë hapsiren, se peshorët gjithmonë din të bëjnë kompromise. Më fajtë një pyetje nga sala, kështu, unë, qa shenje duhet a kemë atë partnerin? Atër ti je vizhëresh, që jo ti shkon mirë me peshkun... Së është problemi im, është problemi mamas, ësë mësë... A, okej, le të gjenë një peshk, të gjenë një bricjap... Peshk, bricjap, gjove, mama... Megaforet nuk merëmi më, edhe një akrep. Si vetja, janë shumë familjarë a krepë. Uzgjitë. Pa tjetër. Tani imi qërë. Procedurë. Dhe këtë po thoja, do me thënë që për peshoret mund bë një lë kompromisi dhe talëm për sëri punën për të bërpushime, momentalisht pa tjetër. Kalëm tek a krepat për cilët po flistin, përveç fakti që do njiheni me një vëzhëresh dhe mund të kryoni një lidhje. Na, mos folë për mamin ti ma shumë. Shiko, ne të shkretë të shlasim për këto brezat të tonë. Ne shlasim për halëgjitë të tanë, jo për... Më mirë batut ishte dhe ju, pak mos. Shiko, po të funksionon të horoskopi këshu, dhe kisha bërë mamin ti milionere. Ti ishte për gjithë ka për shtypër. Me shumë mundësi.
Me gjitha të. Akrepat. Po. Për pos njohjes, që pavarësisht moshës, brezit, krahinës, dhe se prindi kujt jeni, do eci shumë mirë nga ana juaj familjare, do arrini të krijoni një qetësi dhe një lloj komoditeti në familje, sepse akrepat kanë pasur shumë ulje ngritje familjare, po ashtu edhe tronditje në të kaluarën, moment shumë i mirë për të shëruar nga traumat e së kaluarës, sidomos akrepat që kanë kaluar një ndarje dhe duan të marrin veten, ka ardhur momenti për njohje të reja, për lidhje, për të shëruar, por ky shërim do vi si fillim nëpërmjet shoqërisë, nëpërmjet grupeve shoqërore, ku do fillojnë të ekspozohen dhe të dalin, më pas të kalojnë në një lidhje. Por në momentin që akrepat e kanë krijuar një lidhje apo do e kalojnë një lidhje, rekomandohet që këtë gjë ta bëjnë në privatësi, sepse nuk do duan të shqetësohen. Ende ruajnë këtë marrëdhënie sekrete, sepse mendoj që është parimi i akrepave. Por në të njëjtën kohë mendoj që është një parim shumë i mirë. Pra, ka jo vetëm zyrja akrepat që mbajnë privat. Akrepa, ku tregoj, akrepat nuk tregojnë çfarë do bëj nesër. E, po, jo më tregojnë më kanë lidhur. Po, okay. Janë shenjë misterioze. Dhe kështu, siç po thoja, pra lidhja bën mirë të jetë e tillë për arsye për të mos u ndikuar nga palë të treta, sepse siç e dim, akrepat janë shumë xheloz, shumë posesiv, ndikohen nga situatat, nga njerëzit e tretë, nga ndërhyrjet dhe bëhet ndonjë sherr pastaj. Por, po, kemi dhe akrepa që ende po merren me marrëdhënie dhe lidhje toksike. Le ta themi paraprakisht, kjo marrëdhënie do përfundojë nëse vazhdon të jetë e tillë. Po. Kalojmë tek shigjetari. Sa i përket shigjetarit, ka hyrë një periudhë e mirë fati për ta, sepse do arrin të shkëputen plotësisht nga e kaluara, do arrin të shërohen nga situata dinamike që kanë pasur në çift dhe kanë arritur do arrin për ata që s'kan arritur ende të jenë më decizivë në lidhje me partnerët dhe të ardhmen e tyre. Që është më e rëndësishme është që puna do jetë shumë impenjative, por do i kërkoj shigjetarit të sjellë versionin e tyre më të mirë. Kështu që përsa ko shigjetari do jetë si shumë pjesa punës, nuk është se do i interesoj aq shumë pjesa e dashurisë. Megjithatë, fokusin e ka aty. Po, ka kohë në fakt që fokusin e ka aty. Megjithatë, di them që personat më së shumti që janë martuar gjatë kësaj vere kanë qenë shigjetar. Kështu që siç e kisha parashikuar, shigjetarët do jenë full me angazhimet në çift. Dhe përveç kësaj hyzgje, në fakt ne duam të rikujtojmë sërish që horoskopin tashmë do të dëgjohet edhe në Radio Tirana 1 në 99.5 MHz. Ne dëgjohet në çdo mëngjes dhe nga ana televizive edhe nga radio, po. Makinat, nga personat që bëhen gati për të shkuar në punë, dhe ndezin radio, në gjëja parë që besa që makina është ndezin radio, në pak të personalisht unë këtë gjë e bëj dhe me një herë të qëtë Radio Tirana. Por kësa herë do jenë ata që do nga të gjojnë ne, që edhe horoskopi do të gjohet në radio. Pa tjetër, jam shumë i knashu që do në gjohet zëri ime dhe në mëgjes gjatë kohë, si njërzit janë duke shkuar për punë apo diku, dhe për shkak të emocioneve të tepërta, mund të ndodhi që ti shkoj rruga mbar, por mund të ndodhi që një fjalë e imja mund të shkaktoj ndonjë kërcitje rrugës. Atëherë, për gjithë që jo. Një sekond, për të gjithë ju që po na dëgjojnë në këto momente në përkënd makinës, ju lutem mbajeni mendjen tek timoni. Dëgjojeni ju zgjeni, nuk po themi mos e dëgjoni, por ke parasysh me shumë si tak. Përpara zërim në vesh. Bravo. Ta. Kalojmë tek shigjetare, siç po thoja, full të angazhuar në çift dhe patjetër si që thash, janë martuar, por jo të gjithë, normalisht, po shumica kanë qenë shigjetar, dhe po ashtu do bëjmë plane për fejes bashkëtesë ata që nuk kanë vendosur të martohen. Kalojmë tek Bricjapi. Bricjapi ka qenë një ndër shenjat. Tu ka babin tash, ha. Po. Ke kolege një herë Bricjapi. Bricjapi është vet baba i zodiakut. Atëherë, fillimisht 6 muajt e parë ishin shumë të mirë për Bricjapin. 5-6 muajt e parë të vitit dhe nuk e di pse vera i solli ca terse, ca përndjekje negative, ca situata ku ram pa grop me financat, me kredit, me jetën, me çiftet. Mos e vrit me jetën. Kartë kuat marrin veten. Po, kjo është një gjësh paktën. Një lajm i mirë që Bricjapi e merr veten dhe e merr veten shkall pas shkalle, por gjithmonë edhe më i fuqishëm. Pra ishte një lloj testi dhe një lloj sprove e fundit për Bricjapin kjo verë, për të deklaruar edhe një herë se sa fort mund të mbajë një Bricjap. Po sa do sfidoni më vëzëna? Nuk do keni më. Tani jeni të çliruar, rrugët janë të hapura, doni të ikni jashtë, shkoni, doni të ndroni punë, ndrojeni. Doni të lidheni. Po na, e. Jo. Ktu flis. Ktu ktu do rik. Nuk lëvizu ora këtu, jo. Ende. Doni të krijoni një lidhje, patjetër pse jo, lidhje serioze, afatgjata. Doni të bëni qef, këtu pas tesh me pikpytje. Pse?
Po, tash i pun po, lidhje po, lidhje serioze po, do dhe me bo qef? Po bëjmë ato 5 gurët e... Ku qefesh ti? Berber. Ku, në qa zonë? Nuk qefen dhe të njëtin berber me ty. Por më vërte, ku qefesh? Leje tani. O, mua betet. Se bëjmë shaka. Dhe si që po thoja, për bërësjapin vjen një mbarësi e madhe, por është momenti të jenë serios në objektiva dhe planet e tyre. Kjo garanci. Kalojmë të kujorët. Tani ujorët ishin me fat gjatë verës, patën dashurinë e ajrit, patën atë reflektimin e madh të protagonizmit, kura në sy dhe ishin qendra vëmendjes, do i lëshojnë dhe ca bomba në shtator këto ujorët, dhe pastaj e mbyllin, kalojnë në privatësi, në jetën e tyre, mbledhin dhe grumbullojnë financat dhe parat, dhe nuk do e kenë mendjen për asgjë tjetër përveç parave. Sepse shtatori është muaj ku ujori nuk merë më frymë, sepse ka vetëm punë, ka vetëm projekte, ka vetëm angazhime, dhe pa tjetër do shkoj lartë e më lartë, do eci shumë mirë me këta aspekt, super. Por mund të themi që kemi rikthime dashurie për ujorët, pra jo vetëm ata persona që janë të lidhur dhe që e kanë dikë, por dhe persona që ende nuk e kanë harruar ujorët, kthehen për t'i deklaruar dhe njëherë dashurinë, dhe varet se çfarë përgjigje marrin, kjo pasaj është individuale për ta. Kalojmë edhe tek peshqit. Shenjën e fundit. Patjetër, peshqit janë shenja që në këtë shtator do mbizotrojnë nga fati, sepse çdo gjë do jetë në favorin e tyre. Pra në rradh të parë, kudo që do shkelin, do jenë qendra e vëmendjes, do dëgjohet zëri i tyre, do merren në konsideratë për çdo lloj situate, do marrin ndihmë nga miqtë, priten kontrata pune që firmosen për peshku në shtator, priten zgjidhje. Dhe peshku po ka vuajtur gjatë gjithë vitit, por në shtator ka ardhur momenti që sytë të kthehen tek ta. Dhe po ashtu dashuria do jetë ende në fazat e rikthimeve, sqarimeve, përballjeve, por do i vlej për mirë. Do shkoj për mirë. Kjo ka rëndësi, ne ju zgjend të falenderojmë shumë. Ju falenderoj gjithashtu. Për sot të presim sërish nesër me detaje të reja, diçka ndryshe, diçka që do të interesojë. Me martesa të reja. Që nga gushti. Absolutisht që po. Ndërkohë, neve do të shkëputim një hapësirë të shkurtër publicitare, por ju vazhdoni, qëndroni në RTS1, sepse rikthehemi pas pak sërish me Mirëmëngjes Shqipëri.